Mirëmbrëma dhe përshëndetje ju, drejtuesve politik të qarqeve. Një përshëndetje të veçantë kam dhe mirënjohje të pakufishme për gjithë ata qindra mijëra qytetar që në kushtet më të vështira votuar si qytetar të lirë për vlerat, idealet që besonin, votuan kundër një regjimi që në traditën më antidemokratike, më antikombëtare, ka shndruar krimin në faktor kryesor elektoral, krimin në vot dhe votën në krim. Por unë kam një mirënjohje të veçantë, gjithashtu edhe për të gjithë komisionerët, vëzhguesit, numërosit, të cilët përballen prej 3 ditësh me presione nga më të ndryshmet dhe mbrojnë e qytetarëve shqiptar. Një falënderim për gjithë strukturat e angazhuara në këtë proces, i cili pati si rezultat final plaçkitjen, grabitjen më të madhe të votës në historinë 33 vjeçare të pluralizmit politik shqiptar. Në këto zgjedhje u faktua në mënyrën më të pakundërshtueshme se sa më i madh vjedhja dhe korrupsioni, aq më shumë ato shndrohen në votë dhe pas tyre vota në krim. Pra, rrethi vicioz i krijuar në këtë narkoshtet, që krimi shndrohet në votë dhe vota shndrohet në krim, pati në këto zgjedhje proporcione të papara ndonjëherë më parë. Njeriu që grabiti zgjedhjet, regjimi që grabiti zgjedhjet e 2025 11 majt, nuk e bëri këtë fshehtas. Ai e bëri këtë publikisht, duke përdorur për këtë qëllim të gjithë potencialin e narkoshtetit me vendime qeverie. Pra, ai shpërndau dhurat për vot 70 milion euro 760.000 pensionistëve, të cilët në hartën aktuale elektorale përbëjnë 48% të zgjedhësve të votuesve në Shqipëri. Kjo është shkelja publike më e rëndë, më pa precedent, cili do që përpiqet të na bind apo ta kundërshtoj ne se ky nuk është
një megakrim elektoral, një blerje e hapur publike e votës, ose është bashkëpunëtor në këto parakrimi, paguhet me këto parakrimi që paguhet vota, ose pastaj nuk ka ABC-n më elementare të parimeve, të zgjedhjeve të barabarta, dhe të drejta. Edi Rama nuk u përpoq të fsheh kësaj radhe asgjësimin e kodit zgjedhor dhe krimit elektoral. Ai shpërndau në mes të fushatës 138 licenca për miliona bim kanabis. Mos harroni se një bim kanabis e ka prodhimin 1.000 euro. 1.000 euro. Se si i ndau mafja e drogës bimt për vota është shumë e thjeshtë, por një bim kanabis është 1.000 euro produkti. Ai nuk e fshehu, por e bëri publike blerjen e votës kur me 2 ditë para zgjedhjeve fali më spaku 200 milion euro gjoba dhe kamata të 10 viteve të fundit. Këto cila do qofshin për masat e veprimtarisë kriminale të nëndheshme, këto publiket janë më të mëdhat, më gjigantet, më të pashembulltat. Për të mos thënë pastaj, rreth 500 milion euro prokurime, PPP-ra, koncesione, gjatë fushatës elektorale, që të gjitha